Destinacione turistike që bëjnë pjesë në zonën e Tepelenës dhe përfshirja e tyre në guidat përkatëse turistike ishin në fokus të takimit që u zhvillua nga Bashkia e Tepelenës dhe partnerët grek të programit ndërkufitar Interregipa Shqipëri-Greqi 2014-2020, ku krahas projektit ujësielësi tashmë të restauruar të Alipash Tepelenës në Bënç, u prezantuan dhe zonat ku turistët mund të shfrytëzojnë si pika për t'i bërë pjesë të guidave dhe tureve që vizitorët e huaj dhe ata vendas të eksplorojnë larmin e bukurive dhe aseteve që Tepelena disponon. Të pranishmit vlerësuan këto projekte si hapa të rëndësishëm për një turizëm prioritar. Për ato që ka jemi në sot për të takim, për turizmin, nuk bëjë fjallë të pare, dhe kam kënajsim, që të temë që gjithë ekipi jonë të bashkë, kemi bërë një punë të mërëvushën, në duktimin të tonë, të Tepelena të tashme, ka vënë pa, gjithë atë bukuria, peisaj, ato resurse dhe ato asete për të këtyre në shërbim të turizmi dhe si domos në shërbim të turizmi në të familje. Ne trashgojmë dhe e kalora një histori të vendit tonë që më banë një pesh, jo pak të vlerësuar dhe gjithë në këtë edhim. Të program afto, i nëna program, dhe është një program Interreg përmjet të tërkufitar dhe në rajonar përmjet të Greqis të Shqipëris. Periudën 2014-2020 përgëzim me për gjithë partnerët nga Shqipëria dhe nga Greqia. Rijimin e kësaj infrastrukture kulturore nga pala greke partner ishte Bashkia e Nestorit, Nestorim. Është me interes që të shohim edhe bashkëpunimin me partneritet që e kanë, por edhe me të interesuar me partneritet të rinj që kanë interes. Ne u Interreg 2021-2027. Tashmë e dimë gjithë që turizmi është bërë një ndjek shumë e rëndësishme ekonomisë tonë dhe potenciali turistik i Tepelenës, por i gjithë qafë të Gjirokastrës, i ndarë ndërmjet nga kufirin në të dy anët, në Greqi dhe në Shqipëri, është një është shumë i madhë dhe qëllimi i mjetë të projekti ka qenë që të mbëm në pa këtë potencial, si kulturor, ashtu dhe natyror. Ne, sigurisht, kulmuam sot me akvaduktin e Alipash Tepelenës, por nuk ka qenë vetëm kjo puna jonë, sepse në përmjet këtij projekti neve kemi i kemi çuar tashmë turistët në destinacione në përmjet shtigjeve, në përmjet materialit promovues digital, në mënyrë që ata t'i aksesojnë këto burime kulturore, burime natyrore, dhe kështu të kontribuojmë në rritjen e numrit dhe konsistencës së pranisë turistike në bashkinë e Tepelenës.